Tre persona janë arrestuar nga policia Tiranës me akuzën e vjedhjes së kasafortës së një klinike private në Tiranë. Mburime zyrtare thanë se ndalimi i shtetasve miliciarët M, FL dhe EC u bë pasi rreth orës 4:05 mëngjesit në vendin e quajtur Rruga e Kavajës në ambientet e poliklinikës Zonja e Këshillit Mirë Tiranë, në bashkëpunim edhe me dy persona të tjerë, kanë vjedhur një kasafort në të cilën ndodhej vlera monetare rreth 13 milion lekë të vjetra. Gjatë veprimeve hetimore janë sekuestruar në cilësinë e provës materiale sendet e përdorura për realizimin e vjedhjes, një automjet Mercedes-Benz me të cilin qarkullonin për të kryer vjedhjet, një shumë parash, një kasafort dhe 4 telefona celular. Nga veprimet hetimore të kryera sipas policisë, rezulton se këta shtetas në bashkëpunim me njëri tjetrin dyshohen si autor të vjedhjes së një klinike mjekësore në rrugën e Dibrës, të ndodhur në 20 janar 2020 gjatë orëve të para të mëngjesit. Në këtë rast, ata kanë vjedhur një shumë prej 413.000 lekësh dhe kanë tentuar të vjedhin edhe kasafortën e kësaj klinike. Policia tha se tre të arrestuarit dhe bashkëpunëtorët e tyre dyshohet se kanë kryer një sër vjedhjesh të kasafortave në biznese në qytetin e Tiranës dhe në qarqe të tjera.